Përshëndetje dhe mirë se erdhët të nderuar teleshikues, drejt për së drejti në Antena Televizion do t'ju njohim me zhvillimet kryesore për ditën e sotme. 15 tetori njihen në të gjithë botën si dita ndërkombëtare e Shkopit të Bardhë. Në kuadër të kësaj dite, zëvendës presidenti i shoqatës së të verbërve Frangjolaj u shpreh për media se personat me aftësi të kufizuara në shikim hasen me probleme të ndryshme, kryesisht integrimi në Shqipëri. 15 tetori njihet në gjithë botën si dita ndërkombëtare e Shkopit të Bardhë, e cila simbolizon përpjekjet e personave të verbër për përmirësimin e standardit të drejtave të tyre. Në kuadër të kësaj dite, zëvendës presidenti i shoqatës të verbërve të Shqipërisë, Frangjolaj, doli në një prononcim për mediat. Ai tha se personat me aftësi të kufizuar në shikim hasen me probleme të ndryshme në vendin tonë, kryesisht në integrimin në shoqëri. Sot është dita e Shkopit të Bardhë, 15 tetori, që njihet si ditë ndërkombëtare e personave me aftësi të kufizuar në shikim. Situata e personave të kufizuar në shikim dihet që në Shqipëri ka probleme, është problematike. Problemet janë nga më të ndryshme, duke filluar nga në familje, në shoqëri, në mbullimin me pagesën e pafësisë, shumë probleme të tjera që ndeshen personat me aftësi të kufizuar. Ka prapë akoma për të bërë në shumë drejtime për integrimin kryesisht të personave me aftësi të kufizuar në shikim dhe jo vetëm kësaj shtrese. Kjo ditë daton në vitin 1964, kur presidenti amerikan Lyndon Johnson nënshkroi deklaratën e cila sankciononte të drejtën e personave të verbër për të qenë të barabartë dhe të gjithë përfshirë në shoqëri dhe masa që institucionet përgjegjëse duhet të marrin për të lehtësuar dhe respektuar kërkesat e këtij komuniteti. Edhe në vendin tonë prej disa vitesh, individet me shikim të kufizuar nën kujdesin e shoqatës së të verbërve të Shqipërisë dhe qendrës kombëtare të rehabilitimit të verbërve e kremtojnë këtë ditë, ndonse këtë vit nuk kishte ndonjë organizim. Kemi kërkuar të kemi me kryebashkiaken Ademi, por kjo e fundit nuk na ka pritur, madje ka mbyllur edhe telefonin. Kështu deklaroi kreu i shoqatës së menaxhim peshkimit Ali Harusha, i cili ka kërkuar takim urgjent me zonjën e parë të Shkodrës. Sektori i peshkimit në Shkodër është në krizë totale. Duke pasur parasysh këtë gjë, shoqata menaxhim peshkimit ka kërkuar takim urgjent me kryetaren e bashkisë, Voltana Ademi. Kjo e fundit i ka premtuar takim në zyrën e saj përfaqësuesve të shoqatës, por jo vetëm që nuk i ka pritur, por ka mbyllur edhe telefonin e saj. Ditën e fest liçenit, kena kënd Shirok, kena kërkuar takume kryebashkiaken Ademi, zonjën Voltana Ademi. Edhe na dha numrin e telefonit, na tha që para ditës mund takohena me ju. Mos dite, na keni kur dëni do t'ju marr telefon mu taku bashkë me ju. Si shoqat gjithmonë. Atë ditë, në nesër, ka kënë ditë e shtunë në mësosha gabim, e kena marrë në telefon gjithë kohën, e na ka dalë telefoni mëdhën, që na tha do t'ju pres mas dite. Edhe absolutisht as na ka thirrë ma, se ka thënë i fjalë ma për liçenin e Shkodrës, kjo zojë në rrumë e qytetit tonë. Një kryetare bashkiet mos me ka ndorë një situatë siç është një pasuri kombëtare liçeni i Shkodrës. Harusha i drejton këtë apel kryebashkiakes. Dë vendormi këtë pasuri kombëtare se nuk ka pasuria e asnjë personit, pa është të gjithë qytetarëve të Shkodrës, edhe gjithë Republikës. Mos rrinë heshtje, nuk e dim ku ka hallin, çfarë presione shka, si vendore se thot i fjalë për liçenin e Shkodrës. Në Shkodër, sektori i peshkimit rënditet në dërme të mjeruarit, kjo për faktin e abuzimit që ishtë bërë liçenit të Shkodrës nga gjuhet ja paligjshme. Ndërkohë shumë shoqata të ndryshme dhe organizata kanë përfituar shuma të konsiderueshme parash që gjoja do të përdoreshin për liçenin e Shkodrës. Një tjetër qytetar ka rënë prej kafshimit të qenve në rrugët e qytetit të Shkodrës. Femi Bushati, teksa po ecte me biçikletën e tij, është kafshuar nga qent në lagjen Perash. Bushati thotë se bashkia nuk duhet që t'i lërë qenë në rrugë sepse janë një rrezik për njerëzit. Ai vetë ka kafsh në shtëpi, por shpreh se nuk mund të lihen në mes të 4 rrugëve.
Qentë në qytetin e Shkodrës vazhdojnë që t'jenë një rrezik i përhershëm për qytetarët, sidomos për ata që kalojnë në këmbë apo me biçikletë, në orët e vona kur nuk ka dha shumë lëvizje. Shpeshherë kemi dëgjuar se si qytetarët janë dëmtuar nga qenë. Rasti më i fundit është i Femi Bushatit. Duke ecur me biçikletën e tij, është kafshuar në këmbë nga qentë e rrugës në lagjen Perash. Ishën biçikletë, shko me ble buken, edhe erdha hajtë, thëmë pa i bi me kalu kohen, pa i bi rotundës. Erdhe të ardhë të shkollë dërtimit të përse mund shunën qenë mu, është në të qej. Edhe unë rujten, ma atë temen. Prëpë të më punë mrapun, ka të ka duarë dojë se biçikletë. Qova kam si për hajtë, një të pëse njënë e më hangrin kam i këto. Më me një kam më pata i dhimje në fakt. Erdhe të shpia hajtë, thëmë, ta pëm kalan, ajo s'kalaj. Shkova në ambulancë fill, në ambulancë sajnë, në ambulancë e infirmija shkretë, e ma përshet të pas gjotën që i kratë e shkretë e gjikështu, dhe s'kam që me të banë, tha ishtë, shëble që i banë të farmacia për balë. Unë thash, më erdi ranë, kur tha për gjotën, shkop levate, bana që të banën, të shkam një mpinri e kamet. A ja kështu, duhet më nërgjeshu që në u stresu me të në antë, a më u stresu me shtetë, u stresu me qenë, u zhina veç, jam mira është për gjote me lani këtë vend. Mira me lani, tu si duhet mojë. Tu me hap televizorin Shëfqamet, kërë një ka zeza, me do në rrugë Shëfqenj. Bushati kërkon që Bashkia e Shkodrës të largojë qenë nga rrugët, sepse janë një rrezik për qytetarët. Të ke që nga rruga më përët, është edhe një fjale, aja është, doli edhe një intervjise mi të jiri, mos kërkoni qenë, mos bani qenë, se qenë është i shtaj qenë. Shike ka qenë i shtajt, ma shtaj që jetë njerit me kanë qenë. Në rrime kërë për shke, a i kalen, do të rrinë njëri me kërë, i kështë, bazë si i dojnë municioni jem. Municion tjetër nuk ka, pëse shka kush kujdesit, asë shteti, asë bashkia, asë i gjavë, është duhet rrujë vetin na. Femi Bushati është një prej atyre që mban kafsh në shtëpi dhe aktualisht ka një qenë edhe një mase, por sipas tij, kjo nuk do të thotë se qenë e rrezikshëm duhet të lihen midis rrugëve duke kafshuar persona të ndryshëm, si në rastin e tij. Një firmë ka bërë një provë duke vizuar kalimin për këmbësorët në qendër të qytetit tonë. Firma në fjalë përdor një bojë cilësore e cila gjendet në shumë vende të Europës. Pavarësisht kësaj, nëse Bashkisë Shkodër i pëlqen puna e kësaj firme, atëherë pritet që t'i jap tenderin për vizimin e të gjitha akseve, edhe pse ky tender ende nuk është hapur. Shumë shpejt rrugët e qytetit të Shkodrës mund të kenë një vizim ndryshe nga sa kemi parë deri më tani. Vendet për kalimin e këmbësorëve apo dhe pjesë të tjera të sinjalistikës rrugore deri më tani janë lyer me bojë të thjeshtë, e cila zbehej shumë shpejt, duke qenë kështu një problem i përhershëm qoftë për qytetarët, por edhe për vetë Bashkinë Shkodër. Kësaj here është menduar një formë ndryshe teksa bashkia kërkon të hap një tender për vizimin e gjitha akseve të qytetit të Shkodrës. Deri këtu gjithçka është në rregull. Përpara se të hap këtë tender, pothuajse bashkia ka paracaktuar se cila do të jetë firma fituese për vizimin e rrugëve të qytetit. Kryetaria e bashkisë ka pranuar që një firmë të vinë në Shkodër dhe përpara se të fitojë tenderin, të jap më parë një provë se cila është puna që ajo bën. Në këtë mënyrë, kjo firmë ka vizuar kalimin për këmbësorët pranë postës në qendër të qytetit të Shkodrës për të dhënë një shembull, por edhe një provë lidhur kryesisht me cilësinë. Në pamje të parë, kjo firmë bën një punë shumë të mirë dhe mund ta meritojë që ta fitojë tenderin, por Bashkia e Shkodrës nuk është treguar e rregullt në këtë mes, duke i premtuar vetëm kësaj firme se nëse i pëlqen puna e saj, atëherë do të shpallet fituese e tenderit për vizimin e gjitha akseve të qytetit. Në fakt, askush nuk mund ta ditë se në momentin kur hapet tenderi, mund të ketë ndonjë firmë tjetër e cila mund të ofrojë një shërbim edhe më cilësor nga sa mendohet. Bashkia e Shkodër pretendon se transparencën ka motot e saj, por në fakt në këtë rast ndodhe kundërta. Pothuajse është paracaktuar se kush do të jetë fituesi i tenderit për vizimin e akseve, duke hequr mundësinë ende pa nisur të gjithë të tjerëve. Firma aktuale që ka bërë provën përdor bojën e njohur Bicomponente, që gjendet në shumë vende të Europës dhe mendohet se ka 7 vite garanci, por kjo nuk i jep të drejtë bashkisë që të paracaktojë fituesin e tenderit ende pa nisur puna. Në Shkodër është mbajtur riti i përvitshëm i procesionit që jep udhë festimeve për zojën e Shkodrës. Me lutje dhe këngë, besimtarët përshkuan disa prej rrugëve kryesore të qytetit përmes një ecjeje përshpirtërore. Festa Zojës së Shkodrës, e kthyer tashmë një traditë përmes riteve fetare, ka nisur në Shkodër me procesionin e figurës së pajtores së qytetit. Besimtarë të shumë kanë përshkruar rrugët kryesore të qytetit, të shoqëruar me këngë dhe lutje për Zojën e Shkodrës.
Procesioni organizuar nga famullia Shënshteti në Shkodër ka nisur nga katedralja në Gjuhadol, rruga Dugajve të Reja, tek kisha e Shënkollit përpara shkollës pyjore Kolmargjini për të përfunduar sërish tek katedralja. Në këtë ecje përshpirtërore, besimtarët, meshtarët dhe rregultarët i kanë drejtuar lutjet e tyre Zojës së Shkodrës. Zoja e Shkodrës ka historinë e saj që më 25 prill 1467, kur ikona e Shënmërisë me Jezusin fëmijë, braktisi kishën rreth Kalas Ruzafa që i kujtohet Zojës dhe u drejtua në Gjenecano të Italisë. Këshilli i katërt i peshkovëve shqiptar, i mbajtur në vitin 1895, e shpalli Zojën e Shkodrës, pajtore të Shqipërisë. Figura pajtores që në kohët e lashta nderohet me përkushtim të veçantë duke qenë se lidhet edhe me historinë e katolicizmit në Shqipëri. Thuhet se Zoja e Shkodrës, e mbartur nga engjëjt, mbështjell prej një reje, vijon gujdhëna, u ndalua në Gjenecano, afër Romës. Sipas gujdhënës, figurën e përcollën dy shkodran, lojtarë të shenjtores. Para pak muajsh u bë dhe restaurimi i figurës së Zojës dhe u përkujtua 550 vjetori i ardhjes në Romë. Policia kufitare e Shkodrës gjatë një operacioni sekuestroi 67.5 kg lëndë narkotike kanabis sativa. Autorët kanë fshehur thaset me lëndë narkotike në shkurre dhe duke shfrytzuar kushtet e errësirës si dhe terrenin e thyer malor, janë larguar në thellësi të kufirit me malin e zi. Shërbimet e policisë kufitare gjatë patrullimit në kufirin Jeshil në orët e para të mëngjesit kanë konstatuar 3 shtetas të cilët po lëviznin në drejtim të kufirit me malin e zi dhe secili po transportonte nga një thes ku dyshohet se kishte lëndë narkotike. Menjëherë ka njoftuar grupin operacional në drejtorinë vendore të Komisariatit Shkodër, Policinë e Malësisë së Mallës dhe Policinë Kufitare të Malit Zi. 3 shtetasit që transportonin lëndën narkotike sapo kanë parë çnditsheshin nga policia në vendin e quajtur Rapsh, Malësi e Madhe. Kanë fshehur thaset me lëndë narkotike në shkurrë dhe duke shfrytzuar kushtet e errësirës dhe terrenin e thyer, janë larguar në thellësi të kufirit me malin e zi. Policia kufitare gjatë krehjes së zonës ka gjetur dhe sekuestruar 3 thas ku brenda të cilëve kishte 60 pako me peshk, 67.5 kg lëndë narkotike dyshuar si kanabis sativa. Po vijon krehja e zonës në bashkëpunim me policinë e Malit të Zi për të bërë të mundur identifikimin dhe kapjen e autorëve të dyshuar dhe vënien e tyre para përgjegjësisë penale. Materialet i kaluan prokurorisë për krimet e rënda Tiranë për veprën penale të trafikimit narkotikëve e kryer në bashkëpunim, i mbetur në tentativë. Me datë 14/10/2017 nga shërbimet e policisë kufitare u arrestua në flagrancë shtetasi kosovar Valon Musa, 31 vjeç, banues në Prishtinë. Arrestimi i tij u bë pasi në dalje të Republikës së Shqipërisë në pikën e kalimit kufitar në Moriçan, gjatë kontrollit të ushtruar në vijën e dytë, mjetit të tij tip BMW me targ RKS 01710 KG ju gjet dhe ju sekuestrua në cilësinë e provës materiale 58 gram lëndë narkotike e llojit kanabis sativa. Materialet ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Shkodër për veprën penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve. Do të flasim tani për të tjera zhvillime ku procedurat për të pajisur me kem për personat me aftësi të kufizuar janë lehtësuar ndjeshëm nga shërbimi social. Kështu është shprehur drejtoresha e kësaj drejtorie për qarkun e Shkodrës Valbona Tula, e cila thotë se po punojmë çdo ditë që t'ju gjendemi pranë këtyre personave. Procedurat për të pajisur me kemp për personat me aftësi të kufizuar janë lehtësuar ndjeshëm nga Drejtoria e Shërbimit Social. Kështu shpreh drejtoria e këtij institucioni në Shkodër, Valbona Tula, e cila thotë se nuk ka asnjë person të pakontrolluar dhe pa parë realisht gjendjen e tij fizike. Ajo thotë se vetë punojësit e Shërbimit Social i shkojnë në ndihmë atyre personave që nuk mund të vinë për të pajisur me kemp në zyrë. Faktikisht në lehtësimet i kemi krijuar, flas për tek skema jon, i kemi krijuar për një arsye sepse tashmë kanë kaluar të gjitha dosjet, qoftë kontrolluar nga drejtoria rajonale, po qoftë edhe nga mjeku i drejtorisë rajonale, tashmë nuk ka asnjë të pa kontrolluar, pa parë realisht gjendja, por procedurat e lehtësimit absolutisht që kanë filluar, nëse para 4 vitesh nuk është se kemi patur praktik pune që një smur i cili nuk mund të lëvizte dot që domosdoshmërisht duhet të paraqitesh në kemp, kjo praktik pune tashmë është 4 vjet që është futur në eficiencë. Në momentin që një administrator na informon ose një familjar na informon që X person është i pamundur për të ardhur
kemi ngritur grupin e punës dhe kemi bërë direkt verifikimin dhe një pjesë e kemit ka shkuar në familje dhe persone shpajisur me kemp. Por në lidhje me procedurat absolutisht po implementohet në 3 njësi të Bashkisë Madhe të Tiranës, madhëmendja që në këtë po presim rezultate përfundimtar në mënyrë që të shtrihet në të gjitha qarqet e Shqipërisë. Kjo është e jetë e rëndësishme. Flitet pikërisht për këtë dokumentacione që mos ketë shumë komisione, mos ketë shumë mjek, mos ketë shumë dikastere ku një pacient i cili duhet të shkojë nga një institucion në tjetrin. Është një skem goxha e lehtësuar kur fillon nga mjeku i familjes deri tek mjeku specialist dhe në drejtorinë rajonale. Kjo në bazë të dokumentacioneve që ne tashmë i kemi një pjesë të konsiderueshme gati përderisa ne po skanojmë dosjet e tyre, sëmundjet e tyre dhe nuk do të kemi më nevojë që të marrim dokumente, shtesë etj. Do t'i kemi prezent, janë të mirë kontrollueshme, janë mirë funksionale dhe madhëmendje çdo gjë do jetë edhe më e lehtësuar. Skema re e implementuar për këtë kategori njerëzish ka të përfshirë minimizimin e sa më shumë mjekëve dhe komisioneve, e gjitha kjo për të lehtësuar procedurat, si dhe kjo shtresë të mos sërrollatet në dyert e institucioneve. Kisha Ungjillore së bashku me një organizat jo fitimprurëse kanë organizuar një aktivitet me fëmijët e komunitetit në qytetin e Shkodrës. Ky aktivitet përbëhen nga lojra dhe nga konkurse të ndryshme. Kisha Ungjillore nxënësit e Jezusit në qytetin e Shkodrës, së bashku me një shoqat jo fitimprurëse nga kryeqyteti, kanë organizuar një aktivitet me fëmijët e komunitetit të qytetit. Organizatorja e këtij aktiviteti, Seramida Mitko, shpreh se ky organizim do të zhvillohet 8 javë rresht në qytetin e Shkodrës. Ai tregon me detaje se sa e dobishme është për fëmijët një nismë e tillë. Aktiviteti i sotëm është një aktivitet që do të vazhdojmë për 8 javë rresht, do të jetë këtu te qendra Isa Buletini. Pra, aktiviteti organizohet për një organizatë jo fitimprurëse që vjen prej Tiranës, në bashkëpunim me Kishën Ungjillore Nxënësit e Jezusit, me drejtuesin e tij, pra zotin Edmond Pastorin, pra Edmond Gjonaj. Ky aktivitet do të bëhet me fëmijët e komunitetit, pra nuk janë zgjellën, janë nda disa ftesa. Pra janë vënë edhe postra rreth qytetit, pra që fëmijët lajmërohen pra për këtë aktivitet. Aktiviteti është një aktivitet social dhe moral, që do të mësojnë fëmijët rreth disa temave, pra sociale dhe morale, për kujdesin shtëpi, kujdesin rrugë, komunikimin me njëri tjetrin. Pra ka tema sociale që fëmijët kanë nevojë mini gjuhë në ditët e sotme, sepse e shohim që kena problematika të ndryshme. Do të ketë lojna, do të ketë konkurse mes grupeve, janë 3 grupe ndryshme, do të ketë gjithashtu edhe teatr kukullash, pra kukullat që do të flasin gjithashtu edhe për temen. Ky organizim i Kishës Ungjillore që përmban një shumëllojshmëri lojrash për fëmijët e moshës nga 6 deri në 13 vjeç. Është i krijuar me qëllimin që të vinë në ndihmë të vegjëlve të merren me gjëra të dobishme dhe të largohen nga përdorimi i shumtë i teknologjisë. Për të theksuar është fakti se ndonse organizohet nga Kisha Ungjillore, në program nuk është e përfshirë feja. Në vazhdim njoftojmë që të ndiqni vitrinën e librit të kësaj jave ku spikat Sinfonia e pambaruar, një roman ky nga shkrimtari Grigor Banushi dhe Sara nga gazetari Alfred Peza. Gjithashtu këtë javë nuk mungon edhe Alfabeti i tranzicionit nga i djeri Gilman Bakalli. Edhe këtë javë vitrina e librit vjen me titull mjaft interesant për të gjithë lexuesit në Shkodër. Botime të reja, të cilët premtojnë të mbërthejnë lexuesit me histori mjaft interesante. Sinfonia e pambaruar nga shkrimtari Grigor Banushi. Ngjarjet e romanit janë të treguara këtë herë në kohë reale, e herë në retrospektiv, vendosur në periudha vende të ndryshme, duke bërë romanin mjaft tërheqës dhe duke futur lexuesin në botën e personazheve. Drama e tij, komplekse e plotëdhimje, mbledh të gjitha ndjenjat dhe emocionet, të gjitha dëshirat e planet që përbën edhe simfoninë e jetës së tij. Ajo është domethënia e kësaj jete të mbushur me ëndra, me dëshira të parealizuar, simfonia një artisti të ri të pasionuar që nuk arrin të mbarojë, duke mbështetur një simfoni të parealizuar. Kambana Qelçt vjen në shqip romani vetëm nga Sylvia Plath. Është një roman gjysmë biografik i shkrimtares së errët dhe të shëndritshëm, depresive dhe magjike, që zbulon të vërteta që askush nuk ka guxuar. Të Kambana Qelçt, Sylvia Plath ka përdorur në mënyrë të shkëlqyer një nga teknikat më të rëndësishme të realizimit, ato që kritikët rus e kanë quajtur defamilierizëm. Realizimi vërtet e shpërftyron botën tonë, kështu që ajo ngrihet nga pluri i zakonshëm dhe del sërish në pa. Kjo është krejtësisht e kundërta me realizimin klap që na paraqet botën si diçka të parë dhe të njohur më mirë herë, të cilët jemi për herë të gatshëm ta pranojmë. Sara nga Alfred Peza është propozimi i tretë për këtë vitrinë. Sara fatikisht është një libër tipik, një personazh antitipik i shkruar nga një kohë antitipike, e shkruar nga një kohë atipike.
Dhe atipizmi është ajo që bën këtë libër krejt interesant. Ky libër i ka kushtuar 5 vite punë kërkimore nëpër arkiva, hulumtime, hapje dosësh pothuaj 100 vjeçare, për të rënë në gjurmët e historisë së rrallë të gruas më të mistershme të përfolur, Sara Bolleshmit, e cila ka jetuar në kapërcyll të luftës së dytë botërore në Tiranë. Dy personazhe këtij libri janë reale, Sara Bolleshmi dhe Ahmet Zogu, të cilës siç besohet kanë pasur një histori dashurie mes tyre. Bëhet fjalë për shqipërinë mes dy luftrave botërore. Personazhet kryesorë janë Ahmet Zogu, kryeministër, president dhe më pas mbreti i Shqipërisë. Sara, bashortja Selahuddin Vlloshmit, deputeti të Parlamentit të Shqipërisë dhe mbesa Ismail Qemalit. Alfabeti i tranzicionit, një libër nga Gilman Bakalli, i të ndjerit i cili është ndërtuar në formën një alfabeti, ku zhshkruan një përkon një çështje sociale apo politike të trajtuar mjeshtërisht me stil nga profesor Bakalli. Alfabeti nuk ka si pikësynim trajtimin e të gjitha problemave të periudhës së tranzicionit. Ai shërben si një guid për të reflektuar një lidhje me këtë periudhë dhe me ekzistencën tonë të ardhme duke pasur parasysh pasojat e veprimeve që ndërmarrin. Një aspekt kryesor i tekstit është se na ndihmon të edukohemi për një lexim kompetent dhe domethënës, duke shmandur çdo dogmë me fondamentalizëm, në vëmë në dyshim vazhdimisht gjuhën, njohuritë tona, dijen, instrumentet, institucionet me një fjalë, kulturën. Do të flasim tani për sportin, ku Vllaznia ka vetëm një objektiv në përballjen me Kamzën që do të ketë në transfert vetëm fitoren. Një gjë të tillë e thot mesfushori i kuqebluve Florint Bardulla. Shkodrani shpreh se ekipi është i gatshëm për të përballuar çfarëdo lloj presioni. Vllaznia do me mos fitoren ndaj Kamzës në ndeshjen që do të ketë në transfert. Përpara këtij takimi, mesfushori i kuqebluve Florint Bardulla thot se kërkohen 3 pikët. Sigurisht është një ndeshje mjaft e vështirë dhe delikate, ku na kërkohen me mos 3 pikë, nga që edhe pozicioni që jemi na, si në kanë dhe disa pikë, duke bërë lojna të mira për vendimin tim, do jemi në fushë të mobilizuar dhe të marrim 3 pikëshin. Besimi është i madh tek ekipi, kualitetet janë dhe shpresojmë që të arrijmë një gjë të tillë. Po arrim kemi raste, por nuk po arrim të finalizojmë me gol. Kjo është një problem që më na ndodh këto javë të para. Ndeshjen me Kamzën që kemi sa më pak raste për gol, por të arrijmë të shënojmë, të marrim fitoren. Ekipi shkodran është i përgatitur për të përballur presionin që mund të ketë në fushën e Kamzës dhe kjo për Bardullën nuk përbën problem. Pavarësisht barazimit të fundit me flamurtarin në Shkodër, mesfushori thotë se ekipet shqiptare nuk kanë diferenca dhe mund të fitohet kudo. Ne jemi të përgatitur, futbolli ka presion brenda dhe futbollistët duhet dinë me marrë presionin. Dihet se Vllaznia është një emër i madh dhe nuk mund të krahasohet me Kamzën. Shpresoj që fitojmë, nuk duhet me folë nëpër media, apo si më thonë ty, duhet me folë në fushën e blertë. Shpresoj që do bëjmë nesër dhe të arrijmë të kthehena me 3 pikë. Mund shkosh fitosh jashtë, mund të humbësh pranë shtëpi. Diferencat janë shumë pakta. Nuk është në gjë, me thonë, si me kërku fitoren jashtë, shpresoj që ta arrijmë. Ndeshja Kamza-Vllaznia do të luhet me datë 16 tetor, përballje në të cilën shkodranët kërkojnë kthesën pas një së rezultatesh jo të mira. Në 5 ndeshje kuqeblut kanë vetëm 5 pikë. Basketbollistët e Vllaznisë janë mundur nga Teuta në ndeshjen e luajtur në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi. Kuqeblut ende jo mirë nga ana fizike nuk kanë arritur që të marrin një rezultat pozitiv ndaj dursakëve. Vllaznia në basketbol për meshkuj ka humbur përballë Teutës në ndeshjen e luajtur në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi. Kuqeblut ende kanë probleme dhe nuk e kanë arritur formën fizike, për shkak se qëndruan 4 muaj pas tërvitje, pasi u nxorën jashtë nga Pallati i Sportit. Kjo ndikoi dhe dursakët kanë dominuar nga fillimi deri në fund. Vllaznia tentoi për ta kthyer ndeshjen, por Teuta u tregua superiore duke fituar takimin 82 me 72. Deri diku jam i kënaqur për kushtet ku jena, për momentin ku jena, por lojën fakt diferencën të skuadra e bën 2 lojtarë të huaj, ky Miranovic edhe lojtari me ngjyrë. Kishim mundësi për me pasur rezultat pozitiv, por tamam momentet e dona skuadra gaboi në disa momente kyçe, po kështu edhe gjatë pjesës parë nuk e realizuam mirë mbrojtjen. Tabela jonë ishte mjaft e dobët, saqë kundërshtari na ka kap shumë topa si në fazën ofensive dhe në fazën defensive. Unë mendoj që problemi kryesor të ne ishte përgatitja fizike. Unë mendoj që me kalimin e kohës gradualisht të arrijmë atë performancën që duhet për me pas, për me luajtur në kampionatin kombëtar. Synimet tona, unë e kam thënë edhe më përpara, janë me zonë një vend 5, po mira kishim me kanë edhe me hyrë në play-off vendin e 4.
Trajneri të Udës Shkodrani Xhelal Kalaja ka emocione kur i kthehet në qytetin e tij, ndërsa flet për objektivat e ekipit që drejton. Me të thënë drejtën, kjo ndeshje më krijoi shumë emocione, për këtë që thuti, sepse nuk është e thjeshtë me luajë në qytetin tonë, mas 20 vitesh, por më dha një satisfaksion sepse u bë një ndeshje shumë korrekte, një ndeshje me të vërtetë me nivel, edhe pse jena në ditët e para, po shoh që ka një rritje ekipi, shoh që ka dëshirë për të punuar. Do punojmë, do të bëjmë çështë pa mundur, po është shpejt për të thënë, për vend parë, për vend dytë, për vend tretë. Ne kemi fituar një betejë, jo një guerë, thonë italian. Kështu që ka rrugë gjatë për dera ditë. Momentalisht vllaznia në basketbollin e meshkujve është bio, vetëm me lojtarë shkodran, ndërsa në janar pritet që ekipi të përforcohet. Ky sezon pritet i vështirë për kuqeblut për shkak të problemeve që patën. Edhe ekipi i femrave i vllaznisë në basketboll ka marrë një humbje ndaj Studentit në ndeshjen e luajtur në Shkodër. Vajzat kuqeblu u mundën nga rivali direkt për vendin e 4, ndërsa loja shkoi me 2 shtesa. Vllaznia në basketboll për femra ka humbur një ndeshje që nuk duhej ta kishte humbur. Vajzat shkodrane janë mundur nga rivali direkt për vendin e 4, që është Studenti. Në sfidën e luajtur në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi, shkodranet humbën 72 me 75 në një takim që shkoi me 2 shtesa me nga 5 minuta. 4 periodat e rregullta mbaruan 58 me 58. Vllaznia ka mundësi që ta fitojë ndeshjen në aksionin e fundit të shtesës së dytë, por nuk shfrytëzon siç duhet sulmin e fundit. Në shtesën e dytë mjaftojnë 3 pikë që vajzat mike të dalin me fitore nga Shkodra. Po masi pushimit gjatë dhe shumë gjatë, arritëm me bë një lojë të pëlqyeshme, sidomos në rezultat, me ekipin që jena kundërshtar direkt për me zanë vendin e 4 me Studentin. Një kontribut mall për arritjen e këtij rezultati dhanë këto vajzat e re që kanë ardhur nga ekipi i trejave. Trajneri Rasha tregon se çfarë duhet të presim nga vllaznia e këtij sezoni. No, kjo vllazni do të presim këtë gjë. Që nëse do të përpiqena shumë me aktivizu elementin e ri në maksimum, por këtu 3 janë tanë, do të thënë, por ama me kriju konkurrencën në ekip dhe me ju avit, ose me zanë vendin e 4. Vllaznia ka dhënë shenja se edhe me lojtarë të reja do të jetë një kockë fort, por duhet kohë sepse ekipi qëndroi 4 muaj pa u stërvitur për shkak se u nxorën jashtë nga Pallati i Sportit. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të drejt për drejt informativ këtu në Antena Televizion. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirë takofshim.